Një ngjarje rënd është raportuar në lagjin 11 janari në Kutov. Një 37 vjeçar prej gati 2 orësh ka mbajtur peng nënën dhe motrën e tij në banesë, duke i kërcënuar me thikë se do t'i vriste. Kanë qenë banorët e zonës komshit që kanë njoftuar policinë. Autoritetet kanë arritur të neutralizojnë autorin vetëm një orë më vonë. Gjithashtu bëhet me dije se është arrestuar 37 vjeçari Gjeri Salla, i cili theksohet se vuan nga probleme të shëndetit mendor. Prej 2 javësh ai refuzonte të konsumonte ilaç dhe ishte bërë agresiv.